shëndetin nga kuzhina Neri, sot kam vendosur të përgatit për drek, ditë vikendi, një qorbë me mish të pulës. Pra, krejt që kanë nevojitën janë 1 kg mish të pulës, e kemi pastru mirë me ujë, mandej 3 qepë vogla, ose 2 të mdoja, 4-5 thalbi hudhër, një lukë të gjellës me mill të grullit, një lukë të mesme me veget, një lukë të mesme krep, një lukë të gjellës pra me biber të kuq, 200 mililitrave është kjo gota, po e qesim me moz, të hullë të moz, ose shlak zane këtu në Gjermani, ose ojk, mandej një vez edhe vaj. Bismillah, morën pra një të njire edhe, e qesim pra vajn e lem që të nëzijet. Vaj është nëzijur, ta shi morën qep, e qesim në të njire, salvit e udrës, e ka vajnë të edhe me një herë të tojnë a mishin e pullës, do në të ndinë. E ka vërdisin mishin mirë në të dy onë, po edhe qikë. Të isa të me një ngjyrë, që të kafë, jo shumë kafë, për si kur ma qëllë. E, rëtëllojnë a mishin e onën tjetër, e shetë në si është rëshkër. Në poshku me qëllë. Edhe në onën tjetër, po ashtu e rëshkër mishin e ullë. E mbëllojnë dhe gjire me qafa për një 10 minuta. Ta shë rëtëmbojna prapë mishin e pulës në unën tjetër, në dy onë është reshkë shumë mirë pra edhe mishin. Në unën tjetër morim një ejnë, një liter me ujtë të tokë, i qesim të këtima, ujtë të tokë të tokë, një liter, mande i shtojna, kolë të mozës, unë pja qesë, ju i qesë në shlak zanë, mozën që kom pustu për që e kom zëndër, një vez, një lukë të gjellës me mil dulli, një lukë të gjellës me biber të koq, e shpëllojnë edhe pak këtë gotën kërë kemi pas mozën me uj, ande i shtojnë vegetën edhe kripën, gjithë për besit të përzina me tel të dorës, që mos të mbetët edhe mirë një po kokën. Basi, e kemi përzi po gjithë për besit me ujnë, tashti e morëm edhe e aktena mish ullës për në të njëre. E kemi ullë temperaturën të shporetit, pra prej 9 në 3 ose në 4. I përzina gjithë përbërësit, tashti e mbulojna të njëre me kapak edhe lojna që të zijet. Nuk i në vëjtit edhe shumë gjatë me u zi, sepse mish i pashtu është pjeku në 2 ondë, kështu që e mbulojna tashti të njëre me kapak. Edhe qorben e kemi zi pra për 30 minuta, duket kështu, nuk i kom shtu as pak uj, 30 minuta në treshe kom shtu pra shpëritin. Një kaqik ose misht pulles e lojna brenda, tash e qëprishim mishin. Në omën tjetër në një tovë të qilqit, i qesim kaqik atjerë, unë kom qef mi reshk edhe familja ime pak në fur, mundën i krejt mi shprish të këqorba, unë i kom zirë kështu, kom qef mi reshk, edhe një kaqik e shprishim pra tek qurba. Kështu duke qurba, ja vlen të aprovoni, faleminderit për përkrahje që ma veni komentet e bukura deri në recetin e rrugës. Nga kuzhina Neri, të them, miru pofshim!